Pas reshjeve të shumta të shiut të borës, u krijuan mjaft telashe edhe në fabrikën e përpunimit të ujit në fshatin Pleshin, duke ndikuar edhe në sasinë e përpunimit të ujit për furnizim. Nazif Aslani, ushtrues detyre i drejtorit ekzekutiv në kompaninë Bifrukacioni në Ferizaj, pohon se pas vështirësive ka filluar një stabilizim i gjendjes me furnizim e ujit, ndërsa në vazhdimsi po tregohet një kujdes nga ekspertët për cilësinë e ujit, ndërsa në momentet që do të ketë probleme, mund të ketë edhe ndërprerje të furnizimit me ujë deri në sanimin e problemit. Gjendja është stabile, sot nuk kemë ndonjë telashe, me gjithë telashet në kompanitë e ujit janë gjithë konë theksume, dhe sot kemi probleme normal me ujit pijesh, pijes kemi mbyllet kanalizimeve sa herë që kemi vërshime, po me gjitha të situatën e kemi përballu mirë dhe këtë të kohë që kemi pas vërshime në qytet, për momentin kompania është stabile, funksionon edhe shpresojnë që gjithë të shkojnë në regullë. Nëse vazhdojnë kjo situatë që po shijet tash, u konë shumë rëzik, po me gjithate bora që ka ra, tresha që po bim, po më po shpresojmë se zakonisht tash moj kemi përcjet të situata, sidomos shkurti e morë, si po ka treshara ma shumë, po na veç mu imi garantu që të torë se që gjithat kapacitet ujit që e kem, gjithat të prurje që e kem, që ato do t'i shpërndojmë njërë barabar për këtë qytetin, dhe qytetin asnihen nuk do t'a lanë pa ujt pijes. Uji është i standardeve i kundësik edhe në intervisat e mashme i plëson gjitha kriteret për momentin se po ka dyshime nga njerët e qytetarë që është shumë normale, po uji rregullisht për cilët e kem laboratorin tonë në fabrikë, po përveç laboratorit ne kem kontrol me institutin e shëndetit publik i cili po çdo ditë e monitoron situatën e ujit pijes në qytet. Kompania përgjegj se për furnizim me ujë dhe mirëmbajtje të kanalizimit Bifurkacioni nga Ferizaj ka pak muaj që ka kaluar nën kompetencat e nivelit qendror. Drejtues të kësaj kompanie pohojnë se janë në pritje të investimeve të reja, nga se nevojat për furnizim me ujë janë çdo ditë në rritje pasi që ndërtesat kolektive në Ferizaj kanë kyçje të vazhdueshme, ndërsa sasia që ofrohet mund të jetë edhe e pamjaftueshme. Po, është vërtet, do të thotë se qyteti Ferizaj krahasu me qytetet e tjera ka një zhvillim shumë topshëm, sidomos ndërtimin e objekteve të mëdha të banimit. Sot jemi dëshmitarë vetë, jemi këtu edhe e shohim për çdo ditë ka ndërtime dhe kapacitetet me të cilat i ka fabrika për momentin është shumë vështirë me përballu. Këto duhet ta dinë çdo qytetar se për çdo ditë po ndërtohet, po na tash me që kemi kaluar edhe nivel qendror, kërkesat e tona do drejtohen ministri. Ministria është i njoftuar me problemet që ka qyteti Ferizaj. Un po shpresoj që në këtë drejtim do të lëvizet diçka, për ndryshe është e papërballueshme ky hap i madh i zhvillimit që bëhet qytet me këtë sistem më funksionon. Çka duhet të bëjmë pas më shumë? Na duhet me puna e parë që duhet më bëjmë, ndoshta duhet më do bëjmë pendat që planifikohet me një afat pak gjithë qyteti e Ferizajt po dhe Kosova e din se projektet për lumin lepen që janë gatshme prisë donatore marë, pa ata investime shumë të mëlaja kapitale që së një përbalana qeveria e Kosovës e lere më na si kompani ose si komunë, po na po shpresojmë që shumë shpejt do të bëhet një zgjidhje nga qeveria, pak të nashtu i kemë premtimet edhe nga komuna e Ferizajt që do të ketë penda, kemi mundësi me bëhet penda në lumin e në redimës, në të të po kosët janë nuk munda me dhona i farshifër, me gjithë se janë kose shumë të larta, po kras kësojna duhet me shvizu edhe qeverinë zvicaronë, dhe të se kemi si donator zbashku me qeverinë në Kosovës, njëtë në kohë duhet kryen punimin edhe në fabrikën e ujit për përpunimit në Pleshin. Dhe të të pa tjetër duhet zgjeron kapacitetet, sepse fabrika është e dizajnua e asisoj që nuk mund me prëvu më shumë se 220 litra sekundë. Duhet bënë intervenime edhe aty. Po, për fatë mirë, tash e kemi edhe ndërtimin e fabrikës për përpunimin e ujit në Talinas të muhaxherve, e cila po shpresoj që shumë shpejt do të përfundon, edhe atë pjesë të qytetit anej, ose ato shaltrat që funizojmë, do të funizojmë nga aty, duke unë janë 80 litra në sekundë, që do tjetë një lecim shumë i madhë për pjesën tjetër këne që funizojmë prej ujit pjesë për Pleshinën, do të që kemi. Mekanizmi furnizimit me ujë në Ferizaj është ende i vjetruar dhe ka telashe të shumta edhe me humbje të ujit. Ndërsa vetëm ditëve të fundit kur pati reshje, është dashur të bëhen rreth 100 intervenime për të sanuar problemet që i krijuan reshjet e shumta.